3600 infermier kanë lënë Shqipërinë dhe janë larguar drejt vendeve të Evropës, kryesisht në Gjermani, në 3 vitet e fundit. Shifrat konsiderohen alarmante nga vetë infermierët, të cilët këtë radhë thonë se kanë vendosur të organizohen në një sindikat për të kërkuar më shumë të drejta. Ne kemi pagat më të ulta në rajon. Infermierët në Shqipëri marrin 150 euro më pak se në Kosovë dhe 150 euro më pak se në Malzi dhe në Maqedoni. Rritja e papërfillshme e pagave për 10 vite, ne kemi një rritje në pagë rreth 5000 lekë. Kushtet e punës njën për të dëshëruar. Shpesh i fermierve dhe punojnës vetë tjerë shëndetësor, u mungojnë veshjet, u mungojnë pajisjet, u mungojnë mjetet mbrojtse, mungojnë ambjentet higjenike për i fermierët në vendin e punës, mungojnë u i pishëm. Si të mos mjaftonin pagat e ulta dhe kushtet problematike të punës, për sindikatën problem mbetet emrimi krye infermierve, jo si pas meritës dhe profesionalizmit. Shpesh kemi dhe krye fermierë, të cilët do të ishin mbështetës tyre dhe ata sillen si tutor me ta, sepse janë të emëruar nga drejtorët dhe shefat, nuk sillen si kolegë, si bashkëpunëtor dhe të mbështesin infermierët. Çdo vit në Shqipëri, diplomohen si infermier 1300 të rinj, por shumë prej tyre, si pas sindikatës, nuk gjejnë dot vend pune, e përpasoj, ata synojnë të ikin si emigrantë në Perëndim.